Ok, jemi rikthyer, vazhdojmë të jemi me Zotin Frok Çupi, Marshkas pak edhe nga libri që sapo ka publikuar, vjen Trump, duam të vazhdojmë të zgjerojmë diskutimin në lidhur me Donald Trump, fenomenin Donald Trump, por edhe personin, pra njeriu Donald Trump. Kështu që ju prezantoj edhe personalitetet me cilët do të diskutojmë dhe do të zgjerojmë këtë diskutim. Është bashkë me ne do të jetë në studion paralel Zoti Alfred Cako. Përshëndetje, mirë se vini. Faleminderit për ftesën dhe u përgëzoj për këtë temë që keni kapur sot. Që do thotë të pëlqen? Pa tjetër që më pëlqen. Okej, okay, do na thuash pastaj pse? Do më dhënë të pëlqen tema apo të pëlqen edhe Donald Trump? Ja ti prezantoj ndjes shumë, ti prezantoj edhe të ftuarit e tjerë. Është Zoti Xhelal Mziu me bashkë me ne në studion tjetër, i shkruetari i Bashkisë Kamzës që i ka dhënë mos gabojmë edhe çmimin qytetarin Nderit Donald Trump, apo jo Zoti Mziu? Po, ashtu është qytetari Nderit, po ka edhe një bulevard me emrin Donald Trump. Okej, okay, mirë se vini. Gjithashtu nga Shtetet Bashkuara të Amerikës është gazetari Ilir Demalia me ne. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit. Ju shohim të buzqeshur Demalia. Unë i buzqeshur jam gjithmonë. Gjithmonë, okay. Po buzqesh sepse dëgjoj një lloj folklorizmi që në fillim dhe një lloj nënshtrimi dhe domethënë ne gjithmonë dhe kjo është psikologjia e shqiptarëve që ne funksionojmë duke pritur fuqinë e njëshit në një kohë që bota e kytëkrëtruar dhe vëndet e zhvilluar dhe me demokraci liberale veprojnë si ekip. Pra, nuk mund t'i besojnë dhe t'i lejojnë dhe t'a shofin si zot atë që vjen pushtet. Për arsye se ai që vjen pushtet është thjesht një menaxher për një mandat. Pastaj si vepron, si vepron është sa tjetër. Po ky lloj folklorizmi që më kujton të dikurshmin rrodh bashkimi sovjetik, erdhi Nikita Krushovi, domethënë është thjesht një primitivitet i shoqërisë dhe i asaj që them unë që Shqipëri nuk ka elita. Dhe pse nuk ka elita, ne jemi të dëgjojmë. Tani, kënë nështrimi që ta në shpjegosh pak më shumë, se edhe Zoti Çupi donte të ta kuptonte më mirë, besoj. Një përse s'kuptova gjë. Kënë nështrimi, e ke fjallën përgjësi për ne si shoqëri? Jo, më edhe që anë digjova nga libri që thotë... A, nga, qëfar të gjove nga libri? Rok Çupi, dhe më thonë, e para mënyra si të atoj që Trumpi ka arë si shpëtimtari botës, bota do t'ishte shuar, dhe më edhe një njëri që do më thënë është edukuar, po zaten gjithë elita shqiptare, ajo që e quen vetën intelektuale, se nuk e di për çaj tuin, ajo ka një handicap matë, ka mentalitetin dhe psikologjin komuniste, në kohë pavarësisht me këtë luftë që bëjnë antikomunizmin komunist, nuk është serioze dhe them mas 30 vjetësh njëri, e di ku qëndron, e di ku në vlera e këti vëndin, ke vlera integritetit, digniteti i njeriu, ke ajo që njeriu ballafaqohet me cilin do, nuk qëndron ke nështrime, ajo diskursi që i bëri, po libra për Trumpin kam e mira, dhe unë nuk kam nevoj personalisht, se nuk e di që ka shkrujt. Që se ka shkrujt biografin, kam mira libra biografi Trumpit këto. Që se ka shkrujt për jetën e Trumpit, kam mira libra jetën e Trumpit këto. Pra, problemi është të diskutojmë, mund të gjdo njëri ka të drejtë, të mendoj për Trumpin, çdo njeri ka të drejtë mendoj për një krah tjetër, dhe kjo është bukuria e kësaj botës. Por jo, kjo që po bëhet Shqipëri me një ignorancë, domethënë të neveritshme, që kush është kundra doktrinës Trump ose kundër politikës Trump, në një kohë që vetë familja Bush është kundër Trump, ëh? Këto i gjykojnë si janë temi amerikan dhe si komunist. E kupto që a niveli është ky? Ky është nivel banal, nivel banal i një ignorance të asaj ke që vetën elit ose atyre që mendojnë se janë antikomunist, që është, nuk e di ku mund të afusës këta. Në një kohë që me votat populore, Trump ka humbur në 2016. Pra, janë më shumë Amerikan që ka qenë votuar kundra Trump. Janë këto komunist, janë këto kundra Amerikës dhe është pro-qupim, pro-amerikani matë. Që janë këto, që është për mentalitet më. Njëri ju duhet kejtë pas. Tani, Zoti Çupi është këtu në që se do të përgjigjet... Jo, jashtë, nuk është vetëm Zoti Çupi. Shiko, unë jo thash... Unë e shokë, një diskursin, e shokë, pasaj, po të futemi, digjo, Zoti Çupi nuk ka më interesa për Amerikën se sa ka mund të jetoj për 30 vjetë, që punoj paguj taksa,
Nuk mund të jetë më interesu për Amerikën se sa. Po mirë, nuk sigurisht kjo nuk është fjala për folur për njërin dhe për tjetrin, po flasim për një fenomen. Kujtojnë ato politikanë shqiptar që vinë këtu dhe bëjnë fotografi me Trumpin, a me një politikan tjetër vinë në Shqipëri, shesin të kur. Kam unë një 50 fotografi këtu, duke fillu kjo me George Bush, vjetën e me me. Okej, ta gjojmë zotin Çupi, ta gjojmë zotin Çupi. Po në shtrimi, njeriu ore, unë nuk po them që mos ta pëlqesh Trumpin, më është drejta kudo. Po problemi është kemi një arsye tim, jo kjo lloj gjykimi, ajo që thet Çupi për komunizëm, ky është komunizëm. Kjo është lufta klasave që bën Çupi dhe sot. Domethënë që kush është kundra Trumpit është komunist. Nuk besoj që ka thënë zotin Çupi. Jo, nuk e tha, të paktën në studio nuk tha asnjë sekond lidhur me ata që janë kundër Trumpit. Timi ishte ky, domethënë mënyra se sa trajtoi që me ardhje e Trumpit. Po të mos flasim, nuk kam drejtun të flas për emrin tuaj, kështu që ja kush zoti Çupi, ta dëgjojmë mirë. Po vlera e Trump, vlera e Amerikës nuk është Trumpi dhe asnjë. Pa mund të patjetër, patjetër. Zoti Çupi, të lutem. Amerikane janë vlerat morale, janë vlerat e fortë që këto luftojnë për lirinë dhe për drejtat e individit. Janë vlerat që këto mbrojnë parimet e një shoqërie që ne jemi të gjithë bashkë dhe ti presë okay. Përmendë atë këto zi jo të bardhë. Okay. Amerika nuk ka zi të bardhë të kujtë. Ne jemi gjithë vlezër dhe luftojmë si një këtu në Amerikë. Nuk kemi me të bardhë të kujtë. Ilir, mirë, për ta bërë bashkë bisedim sepse duke qenë se u përmend edhe zoti Çupi. Shiko, ka një jeni njerëz që po shkoni tash keni kaluar moshën e tretë, nuk flitet si kone Bashkimit Sovjetik, nuk është Trumpi vlera e Amerikës. Në të kundër çfarë po shohim, domethënë do ta shikojmë, dhe ky është mendimi im. I ke drejtë hajde diskutojmë, kesh mendimin tat. Po jo Trumpi erdhi shpëtimtari i botës me teori konspirative që jeni botë bajat. Okej, ta diskutojmë atë të marrim dhe mendimet e të tjerëve. Okej, dakor, ti ju keni këtë vështirësi tuaj, e vlerësoj. Okej. Nuk ka një spekulim shumë të madh frazash të këtij djalit. Është një ka një grumbull fraze, një grumbull fjalësh pa kuptim. Unë kam emrin e mirë, zotëri, nuk drejtova me emër. Nuk jam djalë, jam kush ishte ti? Jam zoti Ilir Demalia. Jo, nuk kam emrin e kam. Nuk ta shikoj fytyrën, por kush je ti? Ilir Demalia. Ah, Iliri. Dëgjoj, problemi ti Ilirit është problemi, nuk është problemi im dhe Ilirit. Problemi unë po ju them dhe vazhdoj ta them se Donald Trump nuk është shpëtimtar i botës, nuk e thash. Dhe në libër unë kam shkruar se Donald Trump nuk është zoti. Vazhdoj ta them. Dhe jam krejtësisht libri është tërësisht kundër influencave të tilla marksiste, siç thot ky që foli. Dhe është tërësisht kundër këtyre sloganeve. Jo, vetëm për ta sqaruar e kuptova për cilin koment. Në fakt foli për presidentin e Amerikës, që presidenti i Amerikës në një farë formë është parë si zoti i politikës së botës më shumë. Pikërisht, këtë po them, bëri ndarjen, bëri modelin tjetër, bëri modelin që farës ne si shimësuar, ta shikojmë, Europa po vuan nga majtizmi liberal dhe nga politikat e vjetra, elitat e vjetra politike, me bota tjetër të njëtin gjë. Okay. Ne po shikojmë një model shumë të ri dhe shumë të ri të Donald Trump. Këtë po them, Donald Trump mund më zvatohet nga kjo Iliri, mund më zvatohet nga shumë refugjat. Dhe nuk jam refugjat. Që ti jam refugjat, ja preç ti frok mbyllë gojë. Po nuk jam refugjat, po jam në shtetet. Unë di që ti je refugjat. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qytetar amerikan. Refugjat je ti, noshta, unë jam, nuk jam refugjat. Jam në shtetet si ti veni me të gjitha të drejta. Okej, atëherë, njerëz të ti. Se refugjatët kanë marrë me bukë pyllë atë vend që nuk shkoni si në Kalkuta. Shiko, nuk kam gjë me ty më rritë, dëgjohën, po se unë të di, unë të di refugjatën, nuk të di se një Amerikanë ty. Kështu që, unë kështu të dija tani t'i s'qenke. Problemi është se shumë njerëz të cilët jetojnë në shtresat e caktuar atë Amerikës, në shtresa intelektualiste, në shtresa pasurore, në shtresa qytetare, në pikpamje fetare, etj. Me siguri që kanë qasje të ndryshme ndaj Donald Trump. Patjetër, si ndaj çdo gjë. Si në çdo gjë tjetër. Okej, okay, ja, po të gjë zotin Sako. Kjo nuk do të thotë se Donald Trump qenë ka një njeri i cili rastësor, e cili mund të gjykohet nga kushdo qoftë në mënyrë kategorike. Nuk mund të jetë, askush nuk mund të jetë kategorik ndaj Donald Trump. E kuptoj. Ti flet për komunizëm, ti ke ngjesh komunist, ti thu Trump nuk mund të gjykohet nga kushdo. Kjo është drejta e parë elementare që un kam drejt jap mendimin tim dhe të shpreh mendimin tim.
Kundër kujt do dhe pro kujt do. Shikoj, mos themi gjëra personale, mos ka asgjë. Ilir, Ilir, do të çupi mentalitetin e lartëve të ushtrimit. Është kot në bizedumë. Okej. Alfred, urdhro. Duket ka dy mendime të kundërta. Duket sikur krijon gjithmonë kaq shumë debat Donald Trump si figurë. Si e shë profilin jo, e Donald Trump? Nuk kam ardhur këtu të komentoj tëftuarit tu, kam ardhur të shprehem në lidhje me pyetjet që ju po bëni dhe në lidhje me temën. Nuk më intereson se çfarë thon tëftuari. Po për atë do pyetem. Arsyeja pse erdha për figurën e Donald për të folur për figurën e Donald Trumpit, tu nuk ndërpreva njëri dhe nuk dua që të më ndërpres njëri gjatë kohës time. Duhet të shpreh mendimin tim se Donald Trump që nga koha e Wilsonit në zgjedhjet e vitit 1916 është presidenti i dytë i cili po lufton Deep State-in ose atë që quhet pushteti i kabales. Këtë pushtet që ka sunduar për 250 vjet dhe ka rënuar të gjitha monarkit më të fuqishme 1000 vjeçare të Evropës duke i futur një luftë parë dhe një luftë të dytë botërore për të shkatruar armikun e tyre më të madh të Evropën, gjë të cilën ata ja dolën me sukses dhe gjatë luftës së ftohtë dhe gjatë këtyre 30 vjetëve kanë arritur që të me mënyra të ndryshme, sidomos duke vepruar me një dorë në krahun e majtë të politikës, duke i kontrolluar dhe me një dorë në krahun e djathtë dhe duke qëndruar në mbrapa skenë, sidomos bankierët, të cilët janë njerëzit më të fuqishëm, kanë arritur të dominojnë historinë. Ashtu siç e thash, Kennedy ishte presidenti i parë i cili u përpoq të luftonte kundër tyre, por duke qenë në rrethana të pafavorshme, e humbi betejën dhe u ekzekutua, siç e dimë të gjithë nga Deep State-i. U përpoq dhe Reagani të bënte të njëjtën gjë, po pas një atentati që ata i bën për të imponuar për të zgjedhur njeriu në tyre, që se mund të jetosh në Amerikë dhe të mos dish se ç'bëhet këtu në Amerikë, po të pyesësh këta që gërmojnë kazanet këtu të plerave, po të pyesësh ç'a bëhet këtu në politikë, nuk din asgjë, megjithëse jetojnë në Shqipëri. Prandaj jo. Thash që mos më ndërpiz dhe po ta dinja që ishe ti në studio nuk do të shardhur. Je vetëm një zhurmues ignorant, pusho atje, më lër mua të flas. Hey, Ocako. Pusho, më lër mua të flas. Jeton në Amerikë po je ignorant. Pusho. Të flasë unë, basaj folë që atë duhet. Si që thashë, presidenti Trump është, do të ambyllë një zarin ati sa të flasë unë. Jo, vetëm ju duhet, mos të ambyllë një zarin. Mos të komentoj, mos të ashojnë personal. Po, komentoj sa të duhet, ashtë i pusho. Jo personal. Po flasë unë. Jo personal. Zotit Maria, pa ofendime, ju lutëm, pa ofendime, ju lutëm. Ato s'kanë tur, pra ne e Shqipëria, shumë se keni ato njërës. Ju lutëm, pa ofendime. Ti meni në për studio televizive me teori konspirative. Nuk janë teori konspirative, këto janë antikonspirative që tregojnë të vërtetën njerëzve. Gjithë se cili ka mendimin e tyre. Njerëzit kanë mendjen e tyre, le të dëgjojnë shumë dhe të besojnë pak. Ta thoni mendimin tuaj, do keni mundësi ta thoni mendimin tuaj. Të lutem po shoh. Do kemi mundësi të shohim gjithë mendimet. Mbyllja në gojën aty. Njeri u thot flasun minutat e mia. Kto ku jeni ju? Nuk e kuptoj kush e fton këtë. Nuk e kuptoj, ky vetëm zhurmaxhi dhe sheraxhi është me të gjithë. Ajo që doja të thoja. Dëgjoj mendimin, dëgjoj mendimin. Ato jote edhe mas kazanat. Un punoj me djersh, nuk punoj si me dallaver. Ajo që do nuk. Hajde, do ta shohim se ç'po bëj. Do ta shohësh ku jetoj. Ajo që doja të thoja. Jo personale, jo personale. Në këtë luftë nuk kam pasur dhe kazanat, po nuk bëhem kazan si puna juaj. Ju jeni kazan, garbage jeni, garbage. Ajo që doja të thoja unë është se lufta ka yrë në një fazë shumë kritike, po luem fatet e historisë i njerëzimit, ashtu si nuk ka ndodhur kurë gjatë historisë të paktën 5000 vjeçare të njerëzimit, që është histori paka shumë e njohur në periudat të ndryshme. Dhe në këtë gjatë kësaj periudhe, sidomos 250 vjet të fundit ose 200 vjet të fundit mbas luftrave napoleonike, kur bankierët kanë shtrirë sundimin e tyre dora dorës dhe nga epoka nga 10 vjeçar në 10 vjeçar duke kontrolluar të gjithë pushtetarët, sot me ardhjen e Trumpit, i cili nuk është një individ, por është përfaqësues si një vllazërie të madhe që quhet vllazëria e bardhë, e cila ka dhe disa grupe të tjera që funksionojnë, mjafton të hyni
tyni, shqyqyr që shpëtuam. Mjafton tyni në YouTube dhe të kontroloni, ka disa portale ku mjafton të shikoni QAnon dhe disa grupet të tjera dhe të shikoni se çfarë revolucioni po ndodh sot në botë. Po mirë, me që përmendët dy presidentët, në rregull mund ta shtoni si koment më pas. Me që përmendët dy presidentët, me doni që Trump doja dalë në këtë rrugë? Sepse ndaj Reaganit përmendët që pati një lloj atentati. Kjo ne jemi analistë dhe tregojmë atë që ndodh. Unë nuk shprehnoj tifozlek në askënd. Unë nuk jam si kryeministri i cili është i rreshtuar me kabalën. Unë jam asnjënës, jam një analist dhe mua më intereson çështja shqiptare, por sigurisht nuk mund mos e them që humbja e Trumpit është humbja e gjithë njerëzimit. Në qoftë se Trumpi humbet këto zgjedhje, bota do të shkojë drejt një regresi ku planifikimi kryesor me hedhjen e Covidit 2019 nga ana e kabalës do të kalohet drejt vaksinimit me dhunë, drejt asaj që quhet distancim social ku njerëzit do të jenë të burgosur ashtu si të burgosur. Trump do ta pengoj nëse është president sërish, nëse do ta pengoj. Të gjitha kauzat e Trumpit janë të kundërta me këto, janë kauzat për të cilat ne që jemi një grup që drejtojmë një lëvizje Novax, mbështetim një lëvizje që ka filluar në rrjetet sociale, ndoshta e dini dhe nesër do të bëhet një tubim paqësor, një lëvizje nga cepi Parku Trinia ke Ministria Ekonomisë për balë galerisë arteve dhe deri në presidenca ku me logot në përveshje tona do të demonstrojmë anti-plandemin në numër 2 që parashikon të bëj kabala këtu në përmjet njerëzve të vetë që janë sot në pushtet, qoftë në pushtetin qëndror ashtu dhe në pushtetin lokal të cilin e dhuroj opozita dhe e cila interesohet vetëm për të marë pushtetin në tavolin si pas marveshjeve që kam bërë me Alex Soros dhe me George Soros dhe nuk interesohet as pak për këtë çështje hyjnore që shqiptarët duan t'i paksojnë, duan t'i vaksinojnë me dhunë, se kush të dojë letë vetë vaksinohet në zlaloj mjeri, duan t'i mikrochipojnë dhe duan që ti kontrollojnë drejt saj. Ndjesë po mos dalim nga thelbi, e drejt po kjo është një temë më vete, që në base do t'a diskutojmë një moment tjetër. Do vi muaj shtator dhe tetor dhe do t'a shikoni kur ata do përpiqen në përmjet Ministrisë Shëndetësisë t'i fusin të gjitha këto, sepse kryeministri jonë në çdo dalje që del, thotë, do rrimë, thotë, të ngujuar deri sa të dalë vaksina, thotë, të cilën do t'a bëjnë të gjithë qytetarët. Vaksin kundër të ftorës nuk u ka. E dyta, sepse ky është një grip mjeftor, nuk krijon imunitet vaksina dhe kjo është një gënjeshtër e madhe. Po pse mendoni që se kanë bërë më parë për shkakun këtë çipin që i dhni ju si hipotezë? Sepse ka patur edhe viruse të tjera, koronaviruse të tjera dhe përsëri është dashur vaksina që të bëhet. E kanë bërë më zotëri, po duhet lexoni të merrni vetë ç'ndot. Në Indi janë vrarë 300.000 veta me vaksinë. Bill Gates në Indi është në çështje penale. Në Afrikë janë vrarë me qindra mijëra veta me vaksinat. Mirë, se po dalim nga thelbi, ju lutem zoti Cako, për të mbetur tek figura Donald Trump. Faktën ky ishte diskutimi. Do të një ndërhyrje përpara se të shkojë zoti Mziu. Me idenë e Fredit, me cilën pajtohem, domethënë Donald Trump, pyetja juaj nëse humb ose fiton. Donald Trump, doktrinë kaq të domosdoshme sepse është kaq njerëzore dhe është kaq politike, sa që mund të thuash edhe mund të humb. Ne nuk jemi sigurt se Donald Trump është zoti dhe nuk humb. Por humbja e Trump do të thotë humbja doktrinës dhe fenomenit Trump. Çfarë do të thotë? Se ka humbur të paktën gjysmë e botës. Kështu që nëse personalisht Donald Trump humb në një moment caktuar, si tam për Reaganin, për Kennedyn etj. Doktrina e tij tashmë nuk mund të humb kurrë në këtë botë. Vetëm me doktrinën e Donald Trump mund të bëhet bota e re. Bota e vjetër. A ka mundësi të doni kush është doktrina e Donald Trump? Lufta është jashtëzakonisht e madhe. Siç janë këta anti-Trumpët, liberalët e botës, komunistët e botës, dhe siç domethënë bota ishte e ngarkuar me politika tradicionale që prej pas luftës dytë botërore ishin bërë 70 vjet të pandryshuara, domethënë duke i majistur. Me që jemi tek doktrina, zoti Çupi. Doja të pyesja zotin Mziu, a mund të rhyj një minutë? A mund të rhyj një minutë? Okej. Ju lut. Po, po të marr. Unë nuk kam asnjë lloj kompleksi, çfarë thon këto? Le të thoj çfarë det kazana. Dhe po ja them për herë të parë dhe të fundit. Unë nuk kam nevojë të jap llogari për jetën time private ku punoj unë. Po të jetë nevoja, unë lajti dhe kazanat dhe vëtësën, po nuk bojmë kazan dhe vëtësën kokë. Dhe këtë vënd është ndërtu me punë.
ky vend nuk është ndërtu duke për bus punën, siç bëjnë këto që rrinë gjithë ditën në përkafe dhe bëjnë dallavere, edhe dalin na japin dhe mend. Për kë keni, për kë keni zonë të Malia? Një minutë, ma le të mbaroj. Një minutë, një sekond. Ky vend pra, tu nuk po hyn për me thyr njëri tjetrin, se ti je për të thyrë jam mjeshtër. Jo, ju lutem, po. Jo tak. Jo. Po ç'a bën ti me atë kokën që e tum tërkohon kur flet tjetri? Pse provokon? Po. Ne nuk i serioz si çrim ne. Të ngatmojmë ne kur flet ti, fol ç'a duar. Hajde, për shkak të marr. Për sa i përket, për sa i përket. Zoti Cako, ju lutem, zoti Cako, ju lutem, ta lëm të këtë marr. Sako, po ti do doktorit ti dhe bio më lau, nuk mund të bëjoni, kam psikiatr që të rregulloj. Por deri sa ti arrit, ti do i vend qipa në tru njerëzve, dhe do me thonë, tu kam arru biseda me ty. Po, vazhdo reja të Shqipëri. Ta shi përsa i përket Frëqupi, se ka disa herë ki e thot komunistët. Jo, të lutëm, dhe Malia, mëse këthe personale prap të zoti Qupi, po të këtë Donald Trump. Unë po flasë për kategorinë, për 70 qarës, po flasë për të. Komunistë ke një ti Frëqupi, dhe demokracinë e shkërbyt të bitë sikërisë të njërës i ty, dhe pasputon të sikurimit u futët demokracinë. Pra da jemi në këtë gjendje për të tupi. Le ta ruaj paketikën, ju lutem. Vazhdo logjikën tënde. Se jemi në një orar, dhe Malia, se është ora... Ta ruaj paketikën. Ende ora 2:20. Nuk më që do kishim kaq... Po pra, do kishim një debat të tillë për Donald Trump, me thënë drejtën. Do doja të kishim debat të tillë edhe më tash për gjëra që vërtet i kemi probleme në shoqërinë shqiptare, por nuk më merr dhe mendja. Megjithatë në listën nuk do jesh në listë patjetër dhe Malia për çfarë do lloj teme që do krijojmë debate të tilla. Po nuk janë teme. A kuptoj që nuk do fillojmë. Jo, të lutem, se Zoti Mziu ka bër, Zoti Mziu është në paralel, është paralel në studio. Unë i thash, këto kanë drejt të mendimin e vet. E kuptoj. Patjetër. Ashtu si do të po. Se je kundër Trumpit, je komunist ose je tradhtar i Amerikës, atë familja nuk e thas. Ja nuk e thas. Devalia ishte në hapje të librit në komedi gjeleta shumë interesante, po ulin niveli shumë. E bëri kështu për tokë, e dhu për tokë. Devalia, do doja të pyesja zotin. Kjo është një bisedë elitare, ti s'duhet marrësh pjesë në këtë bisedë. Ti je për të bërë tradhira kështu. Në këtë bisedë. O ju jeni, o mirë ju elita, po prandaj është Kipria kështu se ka elita. Ka ndryshuar studion që ka organizuar një bisedë ka elitare. Ka elitari. Ti përket lumit, dëgjoj, ti përket bulbut, të bajë. Po adresohesh gatim, çfarë elitari je ti, mos më ta hapoj. Po ti je në Amerikë çdo me Shqipërinë. Po i elitari. Nga ti po flet, nga ti po flet. Elitari, lutë, ditë çash lulla, mos më ta hapoj. Të lutem, ditë çash lulla. Zotit e Mariaj, të lutem. Respektoj paketikën. Po ti je ditë çash lulla. Do të flas tjetër, lëre. A të lutem lullën apo jo? Ta fem lullën, se këtu e kam lullën. Po ta gojë shumë me mua. Nuk e di çfarë i referoj. Nuk po e kuptoj se për çfarë po i referohet te Malia. E di ai kush është lulla. E di ai mirë kush është lulla. Nuk e zgjasim më shumë. Nuk e zgjasim më shumë dhe nuk e kalojmë personale. Ju lutem, ruajmë etikën, natyrisht gjithë secili ka mendimin e vet, e respektojmë shumë prandaj dhe jeni. Zoti Mziu natyrisht përderisa i ka dhënë dhe çmimin e qytetarit nderit, besoj ka një tjetër komplet tjetër çasje, edhe bulevardit gjithashtu ka një tjetër çasje dhe mendim besoj për Donald Trump, po t'na e thot vet. Po Zoti Mziu. Faleminderit për ftesën. Së pari duhet theksoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ngelen një superfuqi e demokracisë dhe çfarë do të thotë që ishte Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato të cilët na kanë tërhequr vëmendjen në këtë drejtim. Së dyti, dhe në bindje, por dhe në natyrë jam konservator, dhe së treti, besoj që fushata elektorale në të cilën zhvilloi Donald Trump ishte vërtet një sfidë e jashtëzakonshme për establishmentin politik, por dhe atë mediatik. Dhe besoj që të roqi vëmendjen e mjaft njerëzve në botë dhe ishte besoj një arsye e mjaftueshme për të ndërmarrë një iniciativë dhe për të votuar, po themi, nga Këshilli Bashkiak. Besoj që fushata elektorale në cilën zhvilloi 4 vite më parë Donald Trump ishte vërtet e jashtëzakonshme, ishte pranë qytetarëve, ishte një lidhje. Po falë, Zoti Mziu, më fal, ndjerë për ndërprerje, por më shumë për ta kuptuar, ju si e shihni si figurë atë, si personalitet? Lirëni pak më njan fushatën elektorale etj etj. Po ju vetë si e konsideroni figurën e tij? Unë spari ne për Donald Trump kishim dhënë informacione paraprake, sepse ai ka qenë një person, po themi, vetëm në fushës biznesit apo i menaxhimit, por edhe i spektakleve apo i pjesës mediatike.
Dhe edhe një herë ngul kënd tek lidhja online ose fushata online që bëri me qytetarët ishte vërtet një sfidë, po themi botërore, ishte një linjë e re komunikimi, po themi, me qytetarët dhe besoj që kjo ka lënë gjumë, është krijuar vërtet siç thotë zoti Çupi një doktrinë, po themi për edhe për botën. Besoj që doktrina e tij ka filluar dhe ka dhënë, po themi, efektet e saj edhe po ta shohësh edhe në Angli, edhe në Itali, edhe në Hungari, po mjaft vende të tjera. Okay. Ajo se çfarë Donald Trump premtoi ishin sfiduese, dhe mos harrojmë që dhënia titull apo vendosja e emrit bulevardit ka qenë në fillesat e tij, por edhe sot un jam i bindur që Donald Trump është vërtet një faktor. Si u prit për shkak të propozimit juaj, zoti Mziu? Ishte një propozim i cili mori votat 100% të gjithë Këshillit Bashkiak. Po nga qytetarët? Ishte edhe qytetarët, shumica prej tyre, po themi, ose gjithë qytetarët kanë qenë të kënaqur. Besoj që edhe gjatë qeverisjes së tij, besoj që sot Amerika është më e fortë. Besoj okay. që Amerika sot është një faktor stabilizues në botë dhe besoj që ka dhënë impaktet e saj drejt për drejta tek qytetarët e Amerikës, duke ulur ndjeshëm, po themi, duke thyer rekordet okay. e papunësisë, duke rritur, po themi, tardat, duke rritur nivelin e pagës, duke zotim zi undjes, nuk dua të kalojm fare te kjo pjesa e politikës amerikane dhe ndikimit, po duke mbetur te Donald Trump, çka kuptova nga ajo çfarë that është që gëzon goxha popularitet, të paktën mes qytetarëve të Kansas është e sigurt. Jam kurioze, Demalia, e urrejnë apo e duan më shumë Donald Trump në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Nuk shtrohet problemi e urrejnë apo e duan. Mm-hmm. Nuk ka fare këtu, nuk shtrohet kjo e urrejnë. Okay. Kjo lloj gjuhe është vetëm Shqipëri, po ndër sa them. Mm. Si do ta shtrojmë atë? Kemë gjë. Ky. Jo e urrejnë, po mund të themi se e duan, e simpatizojnë, se duan apo e duan. Tashti, fakti është ky, që në zgjedhjet e 2016-s, që ishte një surprizë fitoria e tij, dhe doli më vonë ajo konspiracia me Rusinë. Do të thonë, dhe ky teoria bashkëpunimit të tij me Rusinë. Po, tashti, plus që ka afera të tjera të cilat janë me tim, nuk do rëzon tasha, po t'i hikim tash. Unë desha dalë kja jo. Që Mziu dhe Kamza ka drejt jo të ngrej bus, po t'i bëj një monument sa monument i liris. Por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka një monument apo një bus për një president tjetër. Nuk ka piktura që të mbushin rrugën. Ky është mentaliteti ideologjisë komuniste. Ne sidomos kemi ulur e kemi ndrejt buste. Të jesh me Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të thotë jesh me një individ që hikën dhe vjen, po do të jesh me frymën, me principet, me moralin, me luftën për lirinë që ka bërë ky vend. Dhe atë se çfarë ky vend është gjithmonë në ushtrim të demokracisë dhe të lirisë individit. Pra, lufta për demokracinë dhe për lirinë nuk mbaron, nuk. Po të valia si shihet në Shtetet Bashkuara? Pra, shihet që e ndjek këtë lloj rryme dhe fryme apo jo? Donald Trump po hum pik gjithmonë e më shumë. Okay. Besoj se Demalia do të jetë minoranca dhe në zgjedhjet e nëntorit dhe besoj që është duket është i pazhurmuar ose mund të ketë pikpamje totalisht kundër nga konservatorët. Por besoj që edhe një herë Amerika sot është ndryshe, është po themi ekuilibruesi numër 1 botës dhe sot kemi një botë ndryshe nga 4 vite më parë. Po qytetarët amerikan besoj që nuk është vetëm Demalia, unë mjaft kontakte që kam patur, po themi, me emigrantë të Kansas që janë atje, e shohin Amerikën ndryshe dhe unë jam i bindur që në zgjedhjet e nëntorit do të jetë vërtet një sfidë e jashtëzakonshme dhe Demalia do të ngelet po prapë një opozitar. Po them çfarë shohun ka këtu dhe aq sa di unë sepse ju keni elitarë. Unë nuk jam e më kategori, e ullë dhe bërë. është fati madh që po mere me elitarë. Kupto? Ta shumë po themë, që më gjeni një monument apo një bust të Donald Trump Amerikë. Më gjeni një bust asë në Shqipëri dhe Malia, po e nga dronë gjërat. I kanë shpallur qytetarë në deri, dhe Malia, dhe kam arimri në bulevardi, s'ka bust. Unë jam komunist, kur vun Hillary,
Shoqja si pashu janë komuniste, s'kam qenë antari as një parti as di. Edhe mos hap muhabete të tjera këtu që s'kam qenë ti hap. Jo, okay. Mos hap muhabete dosjesh. Edhe i din ato lullat se kush janë. E din mirë lullat e shumë tjerë. Se këtu e kanë dhe do ta kis këtë lidh shumë shpejt. Tashti, për të shkalu kja jo, problemi është që unë kam qenë dhe kundra gripjes që unë kam votu për Clintonin, kam qenë kundra gripjes të Hillary, busit Hillary të Sara. Dhe sa humbi Hillary e hoqen busit. Pra, e kuptë të qfarë, e kuptë të qfarë mentaliteti, qfarë mënyre kemi ne për t'ju jargajos. Unë nuk i jargajosem kërkujt përveç do qilë dhe vetës time. Për arsye se unë kam atë që bashkon me njerëzit. Pra, këtu në Amerikë ne nuk e shohim. Edhe unë që jam kundër politikës Trumpit, sepse fundja fundit, unë i shërbej stresës tim, i quam stresë mesme, dhe nuk kam interes për ato që përfaqëson Trumpi dhe që ndihmon Trumpi 3% popullsisë. Një, e dyta, për sa i përket stabilitetit, po, ardhja e presidentit Trump e ka bërë votën desh arabi. Për arsye se u tërhoq nga Siria. U tërhoq. Nuk është as pak dakord zoti Çupi edhe vetë na e shpjegoi edhe pak më parë. Sigurisht që s'mund të jesh dakord se shikoj këtë. Mund të themi ndonjë fjalë ne apo? Patjetër, patjetër zoti Çupi. Po, mbaroj lutem me Marie, mbaroj. Po, ta mbaroj. Unë nuk e shoh as në fundin e Amerikës, po Trumpi dhe as në mbretërinë e botës, po Bideni. Dakord. Ktu jeta vazhdon normalisht. Vetëm në Shqipëri, do ta them, vetëm në Shqipëri, në asnjë vend të tjetër të Europës nuk grindën dhe kacafyten shqiptarët ndërmjet vetën për zgjedhjen e presidentit, po çajnë hallet të vendeve të tyre. Mirë, pasi jo, e këtë mos e bëj atëherë, edhe ju zoti Demalia mos e bëni këtë, pra mos u zini për Donald Trump. Okej, okay, Cako. Në qoftë se doni të kuptoni se si është një personalitet politik i shquar, siç është fjala për presidentin Trump për cilin ne po diskutojmë, mendoni gjithmonë të kundërtën e asaj që quhet mainstream media, domethënë media të kapura nga ajo që quhet deep state. Është e vërtetë që bota ka ndryshuar gjatë 4 vjetëve që kur ka ardhur presidenti Trump, por bota presidenti Trump nuk që akuzohet aq shumë nuk si fashist nga organizatat e deep state-it, siç është ajo Antifa-ja tash që u shpallë jashtëligjshme në Amerikë, para dy ditësh, dhe që është një nga organizatat leftiste që organizon Sorosi dhe në Shtetet e Bashkuara bashkë me deep state-in për të bërë kaos dhe rebelime. Trump të roqi blokoi ndarjen e Sirisë, e cila ishte projektuar që të kapëshe një pjesë e madhe e Siris për të bërë Izraeli madhë. Trump u akuzua gjatë kohës që ka qenë Obama që e quajnë si president, se ka qenë i kapur dhe e quajnë president shumë demokrat, në çdo 24 minuta është llogaritur gjatë 8 vjetëve që ai ka sunduar është hedhur një bombë, kurse gjatë kohës së Trumpit nuk është hedhur absolutisht asnjë bombë me përjashtim të bombës si bravi general Sulejmani në Bagdad. Trump neutralizoi Koren e Veriut për herë të parë gjatë gjithë këtyre viteve, të cilin Deep State ishte duke armatosur që ta kishin ashtu si Izraeli një qendër tjetër në lindjen e largme me potencial të rrezikshëm bërthamor. Ai e neutralizoi. U akuzua sikur kishte bashkëpunuar me rusët dhe u thirrën shumë bashkëpunëtorë të tij, duke u bërë presion, bëri Kongresi dhe Senati dhe ata nuk arritën dot ta largonin me impeachment. Po para impeachmentit deshin t'i bënin një bombë demografike leftistët, duke sjellë në mënyrë të organizuar çu siç po bëjnë sot me këto protestat, që aty në Amerikë nuk e kuptojnë fare një pjesë se çfarë po ndodh, se një pjesë që janë të informuar dhe inteligjente kuptojnë. Ai solli nga gjithë Amerika Latine me kilometra të tëra njerëz, të cilët dukeshin që ishin të mirë paguar, të veshur, të lartë, të ushqyer dhe nxirreshin për segmentet shkurtra rrugore për të ecur, duke i marrë nëpër kamera, duke treguar që Amerika e Trumpit është njerëzore. Pse mendonin se u zgjodh Trumpi? Është si? Pse mendonin se u zgjodh? Po zgjedhja e Trumpit nuk ishte rastësi. Deep State-i mori goditjet e parë me Brexit-in, sepse Deep State-i nuk do ose bankierët ose kabala ose komiteti 300-ve ose Illuminati nuk do që Anglia të dalë nga Bashkimi Evropian, sepse gjithë pika më e rëndësishme ishte emisioni faraz i euros, e cila emetohet në Bankën Qendrore në Frankfurt
dhe është në pronësi të disa bankierëve privat, të cilët duke dëntur ju rikthehet paraja pasi ata e kreditojnë me interes në bankat e nivelit të dytë dhe në qeveritë e ndryshme dhe ajo rikthehet me interes dhe kur në peshorën e mallrave dhe shërbimeve barazohen paratë me mallrat dhe shërbimet, ata bëhen pronar të gjithë asaj paraje që kanë emetuar nga hiçi para 7-8 vjetës apo 10 vjetës sa është afati maturimit për kredit. Në mënyrë të përmbledhur u kërkoj shumë diesa, po koha nuk na lejon më. Pra impakti i tij ka qenë shumë i madh në politikën ndërkombëtare, me sa kuptova nga gjithë kjo që na e pasuruat edhe me detaje. Kam përshtypjen që kërkon një bisedë më vete komplet e gjithë kjo teori e juaj. Patjetër, dhe do një herë serioz tu në bisedë, jo zhurmaxhi. Ju premtoj që do ta zhvillojmë një herë bashkë dhe do t'ju ftojmë në studio. Dhe Malia, i faleminderit shumë edhe për mendimin tuaj. Faleminderit zotit Sa. Po ta dinja që ishi me atë nuk do të çardhë. Po, dhe Malia, po, 20 sekonda, po, 20 sekonda. Po. Unë kam një pyetje fare të thjeshtë. Rast parë, ju kërkoj falje ju dhe dëgjuesve për atë gjuhë që u përdor, po isha i detyruar se e fillon këta. Dhe është gabimi im që hyj në këtë biseda me njerëz të tillë, se këto vetëm din të fyjnë. Por problemi është, unë duhet vetëm një përgjigje nga të gjithë njerëzit. Të gjithë senatorët, kongresmenët që janë demokratë, e të gjithë mediat që janë CNN, MSNBC, të gjithë njerëzit që kanë votuar kundër Trumpit, dhe që do votojnë kundër Trumpit, prapë në dorë, këta janë komunistë, anti-amerikan, terroristë, sipas logjikës këtyre njerëzve, kaq, tu e mbyll bisedën. Tu e mbyll bisedën. Unë nuk i shoh kështu ata që votojnë pro Trumpit. Unë i shoh si njerëz që kanë një mendim ndryshe. Unë kam një mendim ndryshe. Vetëm shqiptarët, jo amerikanët, i shoh si njerëz që i votojnë kundër Trumpit si komunist, okay, si terrorist, si anti-amerikan. Do të thonë, po e mbyll familja Bushit, si pas logjikës këtyre elitarëve, që është familja më antikomuniste dhe është familje që ka ndërtuar Amerikën, dy babe bie president dhe një guvernator, ëh? Kaluar 20 sekonda, Demalia, lutem. Po, to janë anti-amerikan dhe janë komunist. Bëfshit ditë e mirë, ju falem derit, ju kërkoj dhe një falje për shqecimin. Faleminderit edhe zotit. Familja Bush është pjesë e grupit Skull and Bones. Partia Republikane në Amerikë ka 17 degë. Dhe ju lutem se nuk kemi më kohë. Edhe dy fjali t'ja them atë ignorantit. Familja Bush është me grupin e Deep State-it, që është grupi Skull and Bones, dhe bashkëpunojnë së bashku. Ajo u dhiqet nga pjestari tjetër i Deep State-it në Krahun e Djathtë, që është Kissinger. Ndërsa Trump përfaqëson partinë e çajit, ose partinë që solli lirinë dhe pavarësinë nga Anglia, në vitet 1700-1800. Zoti Cako, do kemi mundësi që ta diskutojmë edhe në herë të tjera. Faleminderit shumë, faleminderit shumë zoti Nziu. Publicitet rikthehemi pas pak.